Një nga personazhet më të kërkuar nga policia shqiptare i risjell së fundmi në vëmendje si organizator i atentatit të prokurorit Arjan Doja në 2019, Plaren Dervishaj, kishte instaluar kamera të paligjshme në lagjë numër 6 në Durrës, e konsideruar baza e bandës së Durrësit, që Dervishaj dyshohet se drejton me anëtarë të saj, miqet afërm. I kërkuar i drejtësisë edhe për vrasjen e Vajdin Lamaj dhe Klodian Saliu në 2005, dyshohet se i monitoronte këto kamera nga Dubai, ku ndodhet në arratin në pamundësi për të ekstraduar në vendin ton, në munges të marveshjes mes dy vendeve. Si Plaren Dervishaj është edhe David Karaboja, i arrestuar më herët për trafik droge që si pas policis, kishte instaluar kamera në lagjen 17 të Durrësit. Në operacionin e koduar fijet, që uniformat blu kanë nisur në të gjithë vendin, në Durrës u çmontuan në total 47 kamera të vendosura nga eksponent të krimit. Për herë të parë në këtë qytet, ndryshe nga rastet e tjera, ku vetëm janë shoqëruar dhe liruar të dyshuar, në Durrës policia arriti të identifikoj me emra edhe vuri në hetim Plaren Dervishajn dhe David Karabojen, si krerët që menagjonin rrjetin e kamerave spjune, duke kontroluar territorin e tyre si nga prezenca e policisë, por edhe nga rivalet e mundshëm që mund të afroheshin bazave të tyre. E njëta skemë mbrojtjes së territorit ishte krijuar edhe në Shijak nga grupi Avdylajve dhe vëllait të Rumit të Shijakut, person me precedent penal që ishte në një makinë me prokurorin Doja në atentatin e 2019-s që të dy i shpëtuan. 18 kamera hoqi policia në lagjet e Albert Muharremit, Giulio Vorës, Astrit Jasina Altyn Avdylit dhe Sajmir Gjepalit, të montuara në lagjet Keqe, Popullore, Kodër Sukt dhe Partizani. Policia shtetit thot se i ka vënë të gjithë në hetim dhe rrezikojnë nga gjob deri në 2 vite burg për ndërhyrje të padrejtë në jetën private. Në fokus të bluve të Durrësit ishin edhe Fushkruja dhe Nikla, ku çmontuan 18 kamera të paligjshme, por pa identifikuar autorët që i vendosën. Kontrollet e policisë për vendosjen e kamerave të paligjshme kanë nisur edhe në Korçë, Pogradec dhe deri tani raportohet sipas zburimeve se janë çmontuar të paktën 31 kamera, por operacioni është në vimësi. Në Vlorë operacioni u finalizua në orët e pasdites së të enjtes dhe në lagjet Uji i Ftohtë, 1 maj, 24 maj, Lirim dhe Hajro Çakërri u çmontuan 16 kamera të paligjshme. Gjithçka nisi në Shkodër. Policia atje ndërhyri për herë të parë në lagjet e fiseve kundështar, Lici dhe Bajri në 14 janar, ku hoqën fillimisht 21 kamera, i vijuar më pas në datën 25 me një aksion të dytë në lagjet Zdrale, Kiras dhe Ura e Thive, nga ku hoqën 38 kamera të tjera, duke çuar në 59 totalin vetëm në Shkodër. Operacioni fijet është në zhvillim e sipër dhe do të shtrihet edhe në qarqe të tjera, ndërsa deri tani numri kamerave të çmontuara në 4 qarqe ka shkuar në 153.